bukur. Qështu kam ardhë në daso. Ha, edhe një kurorë kam e qitë. Baka. Bës të kuqë. Ilë pute, qështë më thotë t'i kushë jashtë o ilë pute. A për vrej bukur? Ua, seriosisht për më rej kam jetë? Hajde për shkërin atash. Duhet me ta për krava, ato nëse këmë harru. Kolare, që shëtoni. Ta këmë blej, valla. Po? Yes. Shiko, shiko kur dish pra të nesër mos nesër kur. Ku? Apo zi. Shum. Çes kum thon ti e vogël? Mhm. Çes kum thon unë ti e vogël? Kjo ala më e vogël është. Shto më nuk e bëj gjelaza katër. Çfarë thon? Ha? Shto më nuk e bëj gjelaza. A tham, Alama, te e vogël, po kjo Alama e vogël. Mu gjelas. I'm sorry. Nësa më bëndë të kosh gjelas, te. Për janë da i kosh tjetër. E mbaja gjelas. Atër. Uff. Shumë janë njëzët fejtë. Shumë. Shkore shë, nuk me doraj njëzët se. Të së pëndrosh? Po, se më gjësë i kemë bërë prej stajës. Që, ku e më kone ullëme, që është në, ata është më të rëshmë. Marcella, Andre Bula. Është më të rëshmë dërët. Prej stajës e që kisha. Më gjësë kisha në e stras për e ty në, jo. Po veç, pse me ardhë, kur nuk i du disa pra njët një e zonës, si du në ditët e mi jetë lumë të ra njësit, që në nuk i du. Nuk është që ma për ishë njësë, unë e apet kam kishë. Ua, shëfi kam të. Edhe këto ma ata për me të bëgjë lesë. O, letë vije me kanë këtë e qefë. Unë se në më bënë gjelos. Me më bënë mu gjelos dhe me thonë, ka më lanë gjenë për ata me. Nuk eksistan e i përsan. Thore heqë. Bile këna që më lanë ma shumë. Kër më shkonë, dhe me thonë, kër jam të këshyrë njerës, edhe kër e shëfë që sëjti ka tonë, a lanë ma shumë këna që. Se mu së manin. A e dhe që asaj djekë. A mu, ja.